E ndërtuar vetëm për 16 muaj në themelet e xhamis Isa Beg, apo si shka qene njohur xhamia e Zalit, xhamia Bajram Pasha Isa Beg në qendër të Mitrovicës, njihet si xhamia më madhe në Kosovë. Madhështia dhe bukuria e kësaj xhamie të mahnit me të hyrë në oborin e saj. Se shqiptaret janë çdoherë për shqiptaret e dëshmën edhe kjo xhami. Kjo xhami u riparua për herë të fundit në vitin 2014, e kundërtimi kësaj xhamie u bë me donacion nga shqiptarët e komunës së Bajram Pashës së Stambollit dhe kap shumën për rreth 2 milion eurove. Zena Bala, imami xhamis Bajram Pasha Isa Beg në Mitrovic, për arbreshim po na tregoi historinë kësaj xhamie madhështore të vendosur në qendër të Mitrovicës. Kjo xhami ekziston qysh moti, prej vitet 50-ta këndej. Mirë po, historiku i sojnë është i dhem shumë, për arsye se tri herë është renovu kjo xhami, për arsye të kolljes e një pashnesme nga regjimet i ndryshëm i serbëve. Mirë po, falë zotit dhe donatorve, kjo xhami ka morë një pamje më të bukur se çdo herë që ka pasë, deri më tani, dhe përmes investimeve të shqiptarëve tonë të cilët jetojnë në Turki, sidomos shqiptarë që kanë në komunën e Bajram Pashës të Stambollit, ata kanë investuar edhe fshatën e Gujës e kanë dhënë për këtë xhami, edhe është ndërtuar këtë pamje të bukur që e ka sot. Në çdo kohë namazi kjo xhami është e mbushur. Imam Bala rrëfen kohën e ndërtimit të kësaj xhamie, dhe idejt e projektuesve se si ishin skeptik se kjo xhami nuk do mbushej, ashtu si që ishte thën hoxha i ndjeri asaj kohe Aslan Murati. Kjo xhami, për fatë mirë, edhe ata projektant kure kanë punua, hoxha i ndjeri Aslan Murati që ka qenë këtu imam paranesh, ka honë me bo pak më të madhe kjo xhami se kjo xhami të shumë, ata ka honë ishë Allah mushe që kjo. Që kina bo qëtë projekt, për shak se i ka dhe tre podruma për është gjamia. Mirë po, kur jë nërë, jë më befasua dhe vetë si dhe masaj arkitekti që kur e ka po këtë gjami në bësh. Kjo nuk mbushet veqëm në Ramazan, kjo mbushet gjdo ditë që edhe djeleve kina plot këtë gjami. Kjo gjami është nostalgji e gjamis që gjendet ma tani Ibrit, e cila është Diego 20 vite më parë, të dyja të konsideruara si binjake. E veçanta e sojna është që 500 metra më lartë është gjindet edhe një xhami që ka qenë këto në qytetin tonë, që ka qenë shumë e njoftë, edhe xhamia Ibrit, e që për fat keq tash 20 vite ende nuk kanë bërë kurfar iniciative që të rindërtohet prapa e xhami. Edhe pse është e digne, është trulli krejt aty, mirë po e veçanta e soj kanë qenë që këtu kanë qenë si dy xhamia binjake, edhe normalisht që atë mërzin, atë ndjenin që i kanë pas për xhamin e Ibrit, vinë qytetarët e pjesës veriore edhe e ndojnë këtë xhami tonë. Pavarësisht kërkesave që ajo xhami të rindërtohet dhe të vazhdoj tradita e xhamive binjake, një gjë e tillë nuk u bë asnjëherë. Në çdo herë që kena bo kërkesa, në çdo herë që kena angazhu se do mos për xhamin e Ibrit tash po folëm, kanë qenë që do të punojmë këtë drejtim, do të mundohem që ta kem, mirë po rezultat konkret dhe i tash nuk kena. Na po shpresojmë që për shkak se pjesa veriore tash Mitrovic, edhe pse kanë bo Mitrovica jugut e veriut, na shpresojmë që ajo xhami të riparohet, të rindërtohet, mënyrën venën e vetë shëho, dhe aje gjami t'ju shërben komunitetit bosniak, komunitetit shqiptar, Rama Shkali e kështu mërë. Për muaj në shenjë të Ramazanit, imami gjamisë Mitrovicës ka një mesaj për të gjithë muslimanët, duke kërkuar që për pos këti muaj të shenjë, solidaritetin e besimin të mbajnë edhe 11 muaj të tjerë të vitit.
Mesazhi im është që si në fillim të Ramazanit, por edhe tash në mes të Ramazanit që jena, me ju dëshëru se cilë shëndet dhe të mira edhe gjatë i muaj edhe të taj muajve tjirë, atë solidaritet që kina jep, për shkak se është muaj mëshirës i solidaritetit i bashkimit, mos ta humbum gjatë 19 muajve tjirë, mirë po tim ata të cilët me të vërtet atë mirësi që kina ndaj njëni tjetërit, ndaj Zotit, e ta vazhdojmë edhe në muajt e tjerë, për arsye se nuk mjafton vetëm gjatë muajt Ramazanit të jemi durushëm, nuk mjafton vetëm gjatë muajt Ramazanit të jemi human, nuk mjafton gjatë muajt Ramazanit të jemi ata të cilët e mendojmë që lidhja Zotit duhet me konë gjatë ti muaj. Mirë po kjo duhet të vazhdojmë edhe në muajt e tjerë, edhe pse ne dimë se kjo është muaj i Kuranit, duhet të lexojmë më shumë, duhet angazhojmë më të madh pse muajve të tjerë, mirë po edhe ata muaj e kanë vënën e vet në fenë islame, e kështu që i dëshiroj çdo besimtari, edhe besimtarja, që të ketë agjerim të lehtë edhe të mbrim sevapin të Zotit ashtu siç është Zoti më i kënaqur. Xhamia Bajram Pasha Isa Beg në qendër të Mitrovicës ka një sipërfaqe prej 2500 metra katorë. Si e tillë po i plotëson kushtet për besimtarët musliman të veriut e të jugut të Mitrovicës.